Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Gjesti rikthehet në fshatin e tij, publikon foto nga shtëpia e prindërve. Me rrëmbimin e fitores së madhe, Gjesti është rikthyer në fshatin Pavlan, vendi në të cilin është rritur dhe ende ka familjen e tij atje. Kujtojmë se ky emër është dëgjuar shpesh nga publiku, pasi Gjesti e ka përmendur gjatë kohës që ishte në shtëpi. Nga fotoja duket se është një shtëpi e thjesht fshati dhe ku Gjesti ndihet shumë mirë dhe i relaksuar. Në finale, Gjesti u përball kok më kok me Rozana Radin, ku këngëtarja e njohur shqiptare u rendit në vend të dytë. Në vend të tretë u pasua nga Laert Vasili dhe në vend të katërt Egli Tako.